Me vendos, do të thotë se na tash për shembull me të shtatin ne i dorëzojmë listat, do të thotë partitë kallzojnë kush me kanë është. Na shkojmë vetë. Po kjo nuk e rëndësishme. Me 12-in do të me dorëzu listat. Shumë afër. 10 ditë i kije afatin, pse aty fushatës, pra ti bukfalir s'ki çka thue. Çka duhet me thonë dhe çka unë e mendoj që është e vërtetë, se nuk mund e mashtron kërkën. Arsyeja pse prej 42% Albin Kurti ka hyp në 51% është shumë e thjeshtë. Se opozita ka gabue. Se ka votu Albulena Haxhiun, nuk e ka marrë mundësinë e dytë me qitë një mandatar, edhe popullit sheh. Po të qysh be zotni, po këti takon se u mundesha me shpjegu deri sa erdha në pozicion që mu dash me dalë publikisht kundër krejt opozitës. Për shkak se pse du të me dalë për? Se pozita e kryetarit parlamentit, i thojnë në anglisht, already almost reserved seat, në më thonë është gati ulse garantume për partin që e merr një vot ma shumë. Se është ashtu është përcaktume, na s'po ndryshojmë aktvendimin e gjykatës kushtetuese. Pra, ajo kalon. E dyta, për çka garojmë na? Na kem garu me konë qeveri opozita. Dhe na është dasht me marrë qeveri. Dhe kur e po popullit që na po këshyrëm dyqysh me bloku Kurtin, a, mirë boll. Edhe u kthy edhe në 51%. E tash populli e ka po Kurtin, që s'ka kanë këta blokus, veç. Po ti edhe ti ka blokus se s'po të njihesh. Në monë, thujnë, anej ka ona jonë, ka lopi, thujnë, tërpia. Në më thonë, një vajvon me, nuk po ngopet, i ka 21 antarë të kabinetit qeverisë. A e din vetë i sati është Albin Kurti në kabinet qeverisë, po të pyesën e ty Leart Hoxha? A e din? Në numër të këshilltarëve? Të kabinetit ti me këshilltar me tem numë që e mënëm me në nënshkrim. A e din so? Ja. Veti 50. Tash njerëzit mund me thonë Besnik Tahiri u tranu. Ja, Besnik Tahiri fol vetëm me do të thonë me dokumenta zyrtar. Kqyr në rregulloren e punës kuvend, e qeverisë. Qeverisë. I ka 15 këshilltar të emëruar të vet, nën këshilltar për secilin komunitet. I ka 15 nën punës politik, pra që janë shofera e që apo dine fotografa e që qesin kafe, asistente aty, dhe i ka 10 këshilltar të jashtëm që emënon. Bëni hesap. 15 dhe 15 bëjnë 30, edhe 10 40, edhe nën këshilltar bëjnë 49, veti 50. A e din sa i ka stafi total? 400, do më kur e shtesh të emëruar politik me këto mas, do më një numër 1400. Po jemi të folë për që, as po të mjafton qaja, do më nuk po të mjaftoj ka ty, po po do me morë edhe qatë president. Për çka? Për me mnu në ambasador, për me kishe unë e kom këtë fuqin. E tash populli kur del, i thot po zotnike, pos 42%. Ti kem dhonë 51% për shkak se u mënu në opozita me të bllokua. Tash, ti dhanë 51%, i bone 21 ministri, i nrove krejt bordet, i bone krejt njerëz e tu, edhe presidentin po donë se s'po dalin, po, e tash e shet çka ka me ndodhë. E do ta sheh zoti Kurti dhe Lëvizja Vetëvendosje çka do ndodhë. Pra premisat e mia nuk lidhen me program. Jo, si shdo është më lidhë nëse je pragmatik. Në qoftë se më ngoni qytetari i Kosovës, unë i them thjesht, edhe një problem shumë i madh është polarizimi i madh, ndarja e madhe. Ndarja e madhe. Jo, deri sa ka funksionu. Ndarja e madhe, mëre, që si vjen të ardhë këtu, dy, një të zaki jam i shera që është në Gjermani, më thirë qysh je doj, sa je mirë, e kom plan me ardhë, në moment një mu, po diçka është llugë puna. Masa ne im thiri Dini është, Dini ka qenë një bashkëpunëtori jam, ai ka shku në Gjermani pak. Dytë, dhe ai po më tregojnë dytë, mos sa është e thellë kjo ndarje. Shumë më vëlla të merr që bigajri hak njerëzit shojnë s'lon zez pa të thonë. Ky polarizim s'ka qenë kur kështu. S'ka qenë, po.